Mirëmëngjesit të gjithëve, ju njoh në vazhdim me fleshin informativ. Policia nuk ka ende një emër si autor të dyshuar të vrasjes të 49-vjeçarit Edmond Papa në Tiranë dy ditë më parë. Referuar pamjeve të pakta filmike nga kamerat e sigurisë, grupi hetimor ka krijuar një identikit të atentatorit, një ri rreth të 30-ave me trup mesatar. Ka dyshime se autori mund ta ketë ndjekur 49-vjeçarin për disa ditë dhe mund të jetë vënë në djeni nga një ndonjë afërm i viktimës për udhëtimin e Papës në Tiranë. Gjykata e lartë rrëzoi rekursin e Gent Stafilit për të fituar lirin. Ai është dënuar me 25 vite burg për vrasjen e kryekomisarit Arben Zyluftari në Shkodër. Pas lirimit me kusht nga gjyqtarja e Krujës Enkelida Hoxha në 2017, apeli riktheu Stafilin në qeli për të vuajtur edhe 3 vitet e mbetura të dënimit. Pavarësisht kritikave nga ndërkombëtarët, kryeministri Rama përsëriti prerë dhe qartë se qeveria do të miratojë amnistin fiskale. Ai tha se është e nevojshme që emigrantët të formalizojnë paratë e punës së tyre, ndërsa Bashkimi Evropian do të ketë të drejtën të monitorojë procesin. Sipas kreut të qeverisë, amnistia do të krijojë kushte më të favorshme në luftën kundër informalitetit, krimit dhe korrupsionit. Dje në Tiranë umblodh këshilli koordinues i diasporës në ditën kombëtare të diasporës. Deputeti Lavdrim Krashi, kreu i nën Komisionit për Diasporën, tha se emigrantët kërkojnë të mundsohet të votojnë nga vendet ku jetojnë. Ai tha se në rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 2025-s duhet që të reflektohet edhe vota e emigrantëve. Qeveria shqiptare ka rishikuar meritje e curinë ekonomike të këtij viti. Nga 3.7% që ishte parashikuar, rritja ekonomike mund të arrijë mbi 4%. Ky përmirësim vjen si pasojë e stabilizimit të inflacionit gjatë nëntorit. Për shkak të rreshjeve të shumta të shiu gjatë ditëve të fundit, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka realizuar 2 tendera për shitje energjie. Sipas të dhënave zyrtare, këtë javë është eksportuar energji në vlerën 11.6 milion euro. Fjerza ka arritur në kotën e 290 metrave, e cila konsiderohet pozitive për këtë periudhë. Ju njohëm me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme, ju mjafton klikoni në abc.news.al.